Mirëmbrëma, të nderuar shikues, atëherë duket sikur SPAK-u po funksionon, sikur reforma në drejtësi po funksionon, e megjithatë kjo nuk i trëm pastruset që të marrin parat nga tubat e zyrtarëve. Gjithsesi, neve do flasim sot për ngjarjet e ditës, për le të themi për duket sikur reforma në drejtësi po fillon të japi rezultatet e saj të para. Nuk e dim a është një lloj, le të themi si ato zhvillime tumorale që duket sikur kemi një rritje, por në fakt është një rritje për keq dhe pa rezultat, apo me të vërtetë e fillojmë me këmbët e veta. Gjithashtu do diskutojmë edhe për ngjarjen e famshme ku një zyrtare ju gjetën kursimet e një jetë të tërë, thotë kështu edhe Lekta Xhaxhajt. Gjithsesi, për të folur rreth kësaj teme, un kam kolegun tim Roland Qafogu. Roland, mirëmbrëma, mirëserdhe. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Kam kolegun Ben Andoni. Ben, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Kam gjithashtu edhe në Skype juristin, avokatin Sokol Azizaj. Sokol, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Sokol, atëherë, kemi një hapje të, le të themi, për fatmir me diun, një rihapje të çështjes, mua në fakt akuza më duket shumë evazive nga ato lloj akuzash që mund të zënë që nga roja e ndërmarrjes deri te kryeministri, shpërdorim detyre. I thonë rojës, pse se kisha mendjen, ose kisha mendjen, por shikoja majtas, hajdu të i hyri djathtas, shpërdorim detyre. Edhe tjera, kjo është në fakt më tepër për batut, po kemi një lloj hapje për herë të disa të fatmir me diu po gjykohet. Por po e marë si spunto, ke qenë pesimist për funksionimin e reformës në drejtësi, ka filluar funksionon? Që unë në analizën time vazhdoj të jem jo vetëm pesimist, por në kuptimin e realitetit që si ndodhen. Veprimtaria e timore procedurale e strukturës posaçme si njësi bashkë me gjykatën e shkallës parë dhe të apelit, më mendoj se është ndonjë veprimtari çuditbërëse, sepse realisht dhe vërtetësisht në historikun e drejtësisë shqiptare që pas viteve 90, në qoftë se media e pranon si për herë të parë një organ procedural jetimit merë në përgjithësi penale i politikan, kjo është gabuar. Shpesh herë në vijimësi në gjithë 30 vite, politikan kanë qenë objektive privatizimi procedurale, hetimore dhe gjysore të prokurorisë dhe të gjykatave shqiptare, nuk e ndonjë çudi e madhe. Po dhe se radhe marrja në përgjithësi penale, nuk e di, se unë nuk e njohë në detaje në cilësine të pandeu të fatmir me diu, nuk mendoj se përbën do një qudit të madhe, do më është fare zakonshme në histori shqiptare, edhe krijimi njësive të veçanta të specializuar në thonjë si që është krijuar prokuroria e posaçme, ka qenë prokuroria e krimeve të rënda, dhe ajo ka bërë gjëja veprimtarie timore procedurale në shumë vite, në më tepër se 16 vjet, ka marrë përgjegjësi penale për vepra të trafikimit ose jo dhe vepra të rënda penale politikane ose jo. Kështu që nuk mendoj që struktura e posaçme përbën një risi të veçantë të zhvillimit kushtetues dhe ligjor në Republikën e Shqipërisë. Ajo çka unë mendoj dhe për të cilën arsye për të cilën unë jam pesimist, është që ne ndodhemi para një situatë në gjykatën e lartë, se reforma nuk duhet parë i dashur britanë, vetëm në kuptimin që u krijuar një struktura apo jo, funksionon kjo struktura apo jo, se nuk është kjo esenca e reformës. Esenca e reformës është e drejta, marrja të drejtës në gjykat dhe mosrëndimi i përgjegjësisë individuale të çdo personi për te asaj që ai çka ka kryer. Ne jemi para një situatë të vështirë në gjykatën e lartë, ku ka më shumë se 30.000 dosje të pashqyrtuara. Jemi në një countdown të pushtetit gjyqësor të numrit gjyqtarëve. Ju si që dini do krijohet vetëm një gjykatë apeli për shkak të reformës tash të quajtur të territoriale të gjyqësorit të Shqipërisë, ka vetëm një gjykatë apeli në Tiranë,
si që kishtë edhe një gjukat administrative të apelit, kemi reduktim të matë të gjukatave në Republikën e Shqipërisë, do më dhënë një numër të vogël gjukatash, e cila vjen kundër principit të shërbimit kryesor. Më fal, a më thënë reformën drejtësi, po ta them pse? Jo, jo, dua të pyes diçka. Vetëm një gjykat apeli do ketë gjithë Shqipëria? Vetëm gjykata apeli të Tiranës. Tiranës. Dakor, si ta dini. Kështu që ndërkohë ka dëgjova edhe një shifër në gjykatën administrative janë çështjet që nga 2016. Po të them që çfarë ndodhën. Kështu që në këto kushte, unë mendoj se nuk është në një fitore e madhe e ndryshimeve kushtetuese ligjore të vitit 2016. Në thelb, ajo çka në filozofinë time prevalon, është shërbimi i drejtësisë që duhet marrë qytetarët. Dhe sa kohë ky shërbim derivon në zvoglimin e mundësisë për të marrë këtë lloj shërbimi, sepse në fund shteti shërbim, gjykata shërbim, drejtësia shërbim që i jepet qytetarëve, duke filluar që nga çështjet familjare deri tek ato të karakterit materiale penale etj. Etj. To kushte unë mendoj që nuk kemi ndonjë përparim apo racionalizim të përfitimit nga e drejta. Në thelbi dashur zoti Ila, e drejta është baraz me jetën. Dhe sa kohë ti ja kufizon të drejtën qytetarit nëpërmjet shërbimit, pra nuk i jep shërbim atij, atë unë mendoj që reforma ka sjell. Ndërsa nëse do ta shohim pasaj që ne duhet të përkrahim një strukturë të re në kuptimin si investim i Komitetit Evropian dhe më tej, edhe ajë të temi që kjo do t'i bëjë të gjitha me 17 prokurorë, edhe me 10 gjyqtarë apo 13 gjyqtarë që janë bërë ata, unë ndoj që kjo është çështje tjetër, duhet të punosh para këtij sistemi të kuptosh që ku është raporti midis të drejtës dhe pamundësisë për të marrë të drejtën ose mbështetjen e drejtës. Po ta shikoni në normën ligjore, të shpjegohen, no? Po ta jam shumë i ngarkuar në kuptimin e djenisë këtij procesi, pra ndërë dhe po flasë. Më falin në dy miqtë mi Beni dhe Landi. Po ta shikosh raportin midis të drejtës dhe mbështetjes së drejtës, në ambientin publik ose populist, u përqen që përreshmërisht në këtë gjukat, jepet vetëm burg, burg dhe burg. Unë nuk mendoj se burgu është zgjidhja vetme, veçanërisht për vepra penale siç është përdorimi i detyrës apo korrupsioni, sepse në themel, përsëri në filozofinë time, një njeri që ka gabuar në kuptimin, ka përvetuar financimet publike apo private, duhet t'i paguaj ato. Dhe nuk mendoj që i vetmi shpagim është burgu, por është kthimi i pasurisë pranë publikut, dhe ose shpërbimi publikut nëpërmjet pasurisë individuale. Ç'ndodh? Kjo gjykatë, ky organ procedural i tij, për të gjithë kërkimet apo vendimet e tij, shikoni që duhet filluar që nga masa dhe sigurimi dhe deri tek vendimi i dënimit, i më shohin burgimit. Nuk mendoj që shpëtimi kësaj shoqërie, siç ka qenë para viteve 90, mund të jetë burgu. Burgu. Atëherë kërkon ndryshime të reja të mëtejshme ligjore, kjo është detyrë e ligjvënësit, duhet është detyrë e ime, se nuk jam në të lloj funksioni, por vetëm në funksioni e mbrojtjes ligjore apo të avokatit. Zoti. Ja, na tjetër. Unë mendoj që kjo strukturë me këtë numër të reduktuar dhe me këtë numër të madh veprash penale të përfshira në kodin e procedurës, lëndës së cilës janë, e ka të pamundur, si që ka pasur të pamundur për të 4 vjetë, që t'i shkoj në detaje çdo vepër penale apo vepër kriminale. Dhe po ta shikoni, nuk jam shumë optimist që ndryshimi i drejtuesit do të sjellë do një risih të madhe, sepse në fundit, kjo strukturë, për te asaj që është një vullnet në kontar, kjo strukturë është vullnet i politikan bërzve shqiptarë. Sa ka politika në Shqipëri, në gjitha fusha, mendoj që edhe struktura përsa shumë. Zoti Azizaj,
Gjithsesi ne kemi pasur një përplasje të kryeministrit Rama me ambasadorin amerikane, e cila në një farë mase është në qovë se Donaldu ishte mamia, kjo mbahet si nunaja e saj. Në këtë situatë, në këtë panoram të zymt që po përshkruan juve, i bie që ajo përplasje është më tepër një përplasje kozmetike, apo jo? E kam thënë, e ka janë pronësuar në i vënd tjede që nuk ka një dhe fa, nuk ka shumë të përplasje një disë asaj që ka pëhuar ambasadori amerikanë dhe kryeministri Shqiptar, se e para njerë nuk duhet këtë përplasje për shkak të parashikimin në 4 dhe 5 të ligjit për njësim antikorupcion, që është përgërria dhe gjukata. Në fund fundit ato nuk lejojnë që të vetë, po ta shikoni të dispozita, këto njene, përsaftoj që struktura posashme dhe gjukata e posashme duhet të jenë largë reflektimeve të brëndshme dhe tjashme. Edhe nëse ata janë marë me strukturën e posashme dhe me gjukatën, kanë gabuar në raport me ligjin vullnet të së cilës e kanë kaluar në KB. Më kupton, Lanë, më kupton, në qofë sa ata janë marë dhe janë marë, kanë gabuar në kuptimin ligjor dhe kushtetues. Dhe nga ana tjetër, konstatoj që të dy kanë qenë në të njëjtin devizë, kanë qenë në të njëjtin linjë, nuk mendoj që njëri si donator projekti, që janë në institucionet ndërkombëtare, dhe tjetri si donator financiar i kësaj strukture, që është qeveria e shqiptare, të mos raportojnë qëndrimet e tyre në raport me strukturën e posaçme dhe me gjykatën e posaçme. Zoti Azizaj, ka një ndryshim në kreun e SPAK-ut. Si që strukturuar SPAK-u, prekja personale, pra Igu Kraja, Erdi Dumani, luan në rol? Luan rol në rritmin e hetimeve? Unë do të ngjerim në gjithmonë profilit ligjorë. Po ta shikoni me vëmendje, ligje për strukturën e posaçme, drejtuesi i prokurorisë posaçme ka vetëm rol të karakterit organizativ dhe administrativ të kësaj strukture, por nuk ka lidhje të drejtë për drejtë me hetimin. Ajo njësi o funksionon si njësi, ose nuk funksionon fare. Deri tashmë, për shkak të karakterit populist të krijimit të kësaj njësie, duket sikur ka funksionuar, duke kërkuar pranë gjykatave dënime të marrëve të rënda të burgimit. Por në themel të procedimit hetimor, po të shikoni hetimin që ka bërë kjo njësi, o ka qenë e njanshme, o e paraqituar, ose e pahetuar në mënyrë korrekte. Merreni të gjitha çështjet. Ata vetëm mjafton që kërkojnë para gjykatave dënime në marrëve të rënda, dhe duke qenë se gjykata është brenda kësaj njësie, dhe duke qenë se neni 14 parashikon një prevalim të organit procedural të hetimit mbi gjykatat, duke thënë tekstualisht që në qoftë se një prokuror ka dyshime të arsyeshme për veprimtarinë ose dhënien e drejtësisë nga gjyqtari, mund të fillojë respektivisht ose me një kryesisht hetimin ndaj atij procesi, ndaj atij gjyqtari, atë njësi e ka nxjerrë jashtë lojës të së drejtës. Jo vetëm kuptimin ligjor, por edhe në kuptimin praktik. Do të thotë se rezultati i reformës nuk varet nga dënimet, nuk varet nga burgu, varet nga sa i afrohet ajo zgjidhjes së problemit të drejtësisë dhe të drejtës mbi qytetarët shqiptar. Mund të sjellë racionalitet në shoqëri. Napoleoni ka thënë, në qoftë se ju mua nuk e dinë cilin libër ka shkruar, por ka thënë shumë bukur në raport me sa efekt ka dënimi. Mos u ruajeni demokracisë, ruajeni pakundësisë njerëzve. Ky është gjithë problemi. Okej, kanë nga një pyetje për ty kolegët e mi Andoni dhe Qafoku. Andoni Pani. Jo të vështira. Jo të vështira, thamë që në fillim atë, jo të vështira. Jam shumë interesuar teknikisht t'ju pyes për diçka. Në qoftë se do kishte tagër tjetër prokuroria e përgjithshme, a mund kishte një situatë
krejt ndryshe të dënimit dhe të së drejtës për shkak sepse prokuroria përgjithshme tani duket një institucion krejt flegmatik pa pesh dhe spaku mban një pesh e cila duket që nuk mbahet dot nga struktura e saj. Kemi një pritshmëri që është te mundësive të spakut. Me pak fjalë. Dhe më donë pjede ju e shumë profesionale dhe mua më përqenë të këtë përgjigje. Sepse ka për një detaj të organizim dhe funksionimit kësa njësie dhe të organizim procedurat e tim të përvarisë të njësi. Për shkak të ligjit, veprimtaria e njësis kundër korupcionit, pra përvarisë në gjukatës, është ndarë nga veprimtaria e prokurorit të përgjishëm. Dhe prokuroria për prokurorit përgjithshëm merret shkon potencialisht në autoritetin e tij deri te oficeri për policisë gjyqësore. Sepse dhe vetë prokuroria si organ procedural është i pavarur në vendimarrjen e saj në hetimin e saj veprimtari procedurale. Kështu që duke qenë i zhveshur nga hierarkia e parazbeshur me politikën, pra e zhveshur nga prokurori përgjithshëm, unë mendoj që kjo është një defekt tjetër i mirë organizimit dhe pamundësisë së sulmit që mund të ketë organi procedural i njësisë kundër korrupsionit dhe politikës, qeverisë dhe atyre që kanë qenë qeveritarë. Sot prokuroria përgjithshme është kthyer ose prokurori përgjithshëm është kthyer në një instrument i cili ligjërisht, jo vetëm që nuk ka asnjë gjë në dorë, por në një organ i cili merret vetëm me vete. Domethënë, është një organ i cili ka ngelur në një skaj, ku merret vetëm me pritje për sjellje dhe maksimalisht është deri tek drejtoria marrëdhënie jurisdiksionale me jashtë që merret me ekstradimin dhe transferimin e personave në të dënuar me vendim formës penale nga këtu atje dhe atje. Kështu që në to kushte unë mendoj që sot prokurori përgjithshëm nuk ka si tagër për ndikuar jo vetëm tek njësia e kundër korrupsionit, por për ndikuar edhe tek prokuroria në përgjithësi, sepse kompetencat i ka marrë KLP-ja, në Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Dhe vendosja e shumë piramida prokurorit përgjithshëm më vete, piramida e Këshillit Lartë i Prokurorisë më vete, piramida, shikoni, përfituroni figurativisht, piramida e njësisë kundër korrupsionit më vete, piramida e prokurorisë më vete, dhe gjitha këto ku nuk shkëmbejnë, nuk përqasën me njëra tjetërën, ne kemi një organizim të qërganizuar, ose një qërganizim të organizuar të organit e etikit. Dhe gjitha këto piramida nuk bashkëpunojnë me njëra tjetërën, dhe sa konë nuk bashkëpunojnë, po ta shikoni këto piramida, që ndrojnë vetëm mbi bazat e tyre, që nuk lidhen asimet ligjor me njëra tjetërën. Të kushte, unë mendoj që një nga defektet që do të ndihet në autoritetin e njësisë kundër korrupsionit, që quhet ndryshe prokuroria e posaçme, dhe gjykata shkallës së parë më tej, do të shfaq dhe pamundësinë potenciale të saj, jo vetëm për shkak të numrit, por edhe pamundësinë të qenit paralel me organin politik, me kuvendin, qeverinë e tjera tjera, se ishte ndryshe prokurori përgjithshëm, pa mundësi për ta hetuar dhe gjykuar atë. Çfarë fau? Avokat, dakord, ju jeni shumë aktiv, jo vetëm në punën tuaj profesionale, po edhe në media, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Në media me zi nxjerrim, më thonë të drejtën, se nuk para ka qefi, po nesër. Jo, kur nuk ka qef, i ikën në internetet, ti, po... do thoshaj që... Dhe është një gjë mirë që jo vetëm ju personalisht, por është një grup avokatësh që kanë dëshirën dhe dalin, artikulojnë ato pretendimet e tyre dhe shumë çështje dhe shumë probleme që edhe ne gazetarë nuk i dimi marrin vesh për jush. Po mirë, zoti avokat, dakord, prokuroria, gjykata, këto institucione, këto piramide që thatë ju, po vetë avokatia që bënë, sepse idealia është që në sallën gjyqit, avokat Sekola Azizaj është i barabart me prokurorin që ju përmendët që ka disa piramida, të paktën teorikisht, dhe cili është roli avokatis tani, sepse ju me vërtet shteti fragjil shqiptar u lë pas dore, drejtësia shqiptare, u lë
sekondar aty në sallë gjyqit. Por pesha juaj, me thënë drejtën, jo thjesht vetëm ajo idealja, është e tillë që duhet të ndikoni dhe jeni një potencial shumë i madh në drejtsinë tonë. Dhe ju vetë, çka keni bërë? Se, dakord, ankesat tuaja për prokurim për drejtsinë, në përgjithësi qëndrojnë. Po ka dhe disa ankesa për avokatinë, të flasim kështu tani, se jo çdo gjë te juve, nëse avokatia do ishte shkëlqyer, tani do themi ne problem kësh vetëm prokuria, po ju vetë. Nuk e di a ke qefti përgjigje se pyetja. Po patjetër. Ma nuk më kuraja për të identifikuar dhe të mëdhat që ka avokatia në përgjithësi, nuk e di gjë në përgjithësi. Për shkak të karakterit profesional, pa mundësisë për të elaboruar fjalën, pa mundësisë për të ndërhyrë profesionalisht në momentin dhe vendin e dur, etj. Etj. Por, dhe unë të pyetja më shumë sinqert, edhe do të përgjigjem po kaq sinqerisht. Nderuar Roland. Miku im Roland. Çështja është që nëse do flasim për avokatin në prokurinë e posaçme, edhe në gjykatën e posaçme, unë do të them vetëm një që nuk përbën të një sekret, por në qoftë se ju do të takoni një prokuror, sot një prokuror posaçëm nuk e takon dot. Qoftë edhe për një veprim procedural të thjeshtë, për një kërkesë të thjeshtë. Sot me prokurorinë e posaçme dhe me gjykatën e posaçme komunikojnë vetëm nëpërmjet letrave. Dhe këto letra nuk çohen te protokolli, por çohen nëpërmjet postës së pari. Do të përfitojnë do tani që a shkon posta apo nuk shkon posta, a rekomandeja dhe të gjitha këto janë me kosta financiare. Së dyti, po të shikoni vendimet e gjykatës shkallës së parë dhe asaj të apelit, në asnjë moment, me gjithë se është detyrim procedural ligjor që gjykata duhet të konstatoj dhe të rëzdoj apo të ngrej pretendimet e avokatis, do konstatoni që gjykata merët thjeshtasi vetëm me ato që ka organi akuzës ka shua një kërë. Okej, Sokol, unë falenderoj për që ishe sot me neve. Si gjithmonë profesional, shpresoj të kem edhe në të ardhmen, me qënë se duket që do kemi njësin të nxehtë, të paktën kështu duken bathët, pastaj se si dalim Pashkët është tjetër punë. Të falenderoj që ishe me mua. Faleminderit juve. Të falenderoj, faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Kthehemi në studio me kolegët me diu. Guripari dominon që po bie. E thashtë në fillim të emisionit, është një akuzë, është dënuar Sajmir Tahiri me këtë. Qërtë. Që do me thënë, është e ato akuzat që dënoni me të shëhu. Që qatë kapë, të kapë, që kë foli njëri aty, foli tjetëri, këtu bam, bum, 10 beta bashkë, përdorim dhe tyra, gjithasion e program. Unë pësuj që teknikisht me kozjatjen që ka marë procesi Gërdecit, dhe në këtë rast, sepse gjithë koha nuk përkon me pjesën që i duhet marë si dënim, po mendoj që edhe kjo do sfumohet, ashtu si që ju e thatë, do marri pa ko, për do sfumohet, dhe këte shikojë nga qëtësie Zotit me diu si e për coldi, dhe gjetje e kohës edhe për të lënë diçka evazive. Do të thotë, kjo është shqetësuese, në sensin që mendoja që në qofë se do kishte realisht gjëra të reja, ky proces të shkonte në ullitë caktuar. Më vjen keq për diçka, them troq që jo vetëm shtetit shqiptar nuk është interesuar për të zbardhur Gërdecin, por duket që dhe autoritetet amerikane, që nuk janë pa faj në të gjithë këtë proces, nuk është se duan të shkojnë shumë. Dhe kemi faktin sepse shefi jonë i shtabit, i shefi jonë i shtabit, është në shtetet bashkuarët Amerikës, kemi rastin e gazetarit Amerikanë, i cili me gjithë tagrin e një organit të jashtë dhe konshëm, si që është New York Times-i, është penguar nga vetë zyrtarët e ti për të tuar në Shqipëri. Dhe më vjen keq të them që bispakun ka pesha që struktura e vetë nuk i përballon dot. Ajo që shikoj është që pregatitja e tyre, majsa mund të gjykoj nga jashtë, morali, në sensin e sensit për dëtyrën atë që ne të gjithë e kemi, është akoma shumë i ulët.
për shkakun prisja nga Zoti Dumani që në këtë kop të pakët që të vinte, të paktën të parashtronte para publikut disa objektiva, afat shkurtër, afat mesëm, afat gjatë, të cilat e nuk po i shikojmë. Prokuroria nuk i ka jo, në procedurë. E di që si ka në... Nuk mund t'i, mund t'i shpallë to, sepse të qështet janë private. Jo, më falë. Jo, duke i qënë më vete, se cili prokuror. Pra, i ka, se cili ka personale, private, në timin... Kur them objektiva, nuk them emra qështjes, por them që një strukturët tjilë që ka peshen kërësore të antikorupcionit... Në janë pavarë prokurorët, Beni. Dhe do qështje, nuk e vlogari, as kujtë. Më falë, ke qështjet mbetura, të që janë gati drejtë spardis, a i vetë ka tagër që të shkojnë në disa gjera. Kur them afate, nuk them për çështet, thot, për kaqë unë do dënoj kaqë ose kështu, sepse kjo është e pamundur. Po tregohet një objektiv, çdo institucion tregon objektiva. Nuk shikojnë në gjë të madhe, ajo dhe diçka tjetër. Kjo pjesa e jesmenve që është edhe ke spaku, të më thëmë të përbëj lajmë kryesor shkuar e ambasadorishës amerikane, pa qka peshës shumë të madhe që ka Amerika kene, nuk e shofë si seriozitet shumë të madhe të spaku. Spaku, vetëm kur t'ja përmëndi e emrin, duhet t'a dridhë të politikanin shqiptar dhe gjithë opinioni. Shikoj që e është një strukturë e cilë i gjeton. Shikoj, okej, në një farë mënyrë, unë edhe ndaj edhe së ndaj, me ndimin e Benin, do më thënë, Fatmir më di, unë më duke qetë, mirë po, rihapja e hetimit, unë këtu ndaj me Benin, të regon që ka element të rinjë brënda dosje, sepse për ndryshë s'mund të hapet hetimi. Hapja e hetimit është me madhe se sa akuzën dhe Fatmir më di. E pra. Është me rëndësishme. Sepse në mund nga bojmë nga ama procedurale, një gjykat e ka këthyër për hetim, se Fatmir Mediu ka thënë unë jam gjykuar njëherë për këtë punë. Atere, gjykata e këtheu. Gjykata e ri këtheu të regonë që në dosje ka element të rinjë. Jo vetëm që ka element të rinjë, sepse kjo është arsyeja pak të në juridike dhe procedurale. Por fakti që gjykata e këthen për hetim dhe do të thot e këthen edhe për gjykim, është një, ka një rëndësi shumë herë më të madhe, se sa akuzaj që duket e vogël ndaj Fatmir Mediu. Ti e the shumë mirë, madje prokurorët e vjetër që unë kam pasur mundësi ti takoj edhe ata të mbeturit e kohës komunizme, kur merdhim në një urdhë dhe thoshin që filani do të arrestoni, gjën e parë që a bënim, thoshin shpërdorim detyre. Pse shpërdorim detyre? Po çdo zyrtar thotë edhe unë, si prokuror kam shpërdoruar detyrën. Pse? Unë erdha 5 minuta sot me vonesë dhe ndodhi një diçka aty, uji i qezmës së prokurorisë ishte lënë hapur, u dëmtuan dosjet edhe unë duhet të futesha në burg. Do e kuptoni, tha, se çfarë. Po pra, është një kamë të në gjë. Unë mërë e një urdhë, tha, që këtë do të arrestohet, dhe vje shpëdorin dhe tyre unë të parë. Pastaj, gjatë procesit, gjatë e time, dilin dhe gjera tjera, tha. Kishtë ardhur tre herë me vones në orarë. Edhe pasoja të ishin se u latë qesë më hapër dhe e shkaktoj mbytin e dosjeve. Dhe më dhe një gjera përqeshur, ha. Që që akuzat ndaj Fatmir Mediu të shumë e leqë. Mund të hajt edhe presjoni politikë, që i thotë që ko, do të afutësh përdojnë. Si shnodhi për Sajmir Tahirin? Sajmir Tahirin mund të kishtë akuzat shumë konkrete. Jo, ja futën shpërdorin dhe tyre. Dhe rasti i Fatmir Mediu që është për para gjukatës, është për para një jetimi, po themi tani, është, unë them që është starti një beteje të mandatit tre vjeqar të Altin Dumanit. Unë jam i bindur me atë që unë e njof Altin Dumanin, nuk është stili dhe natyra Erben Krajës, Zoti Kraja ishe më i shtruar, dhe Zoti Kraja, për hirë të vërtetës, kishe disa justifikime në këto tre vjetë. Pse? Nuk ishte BKH, s'kemi oficet politikë gjusore, s'kemi zyra, që ose i kujtojt, shty, gjash muaj, shty dhe iku. Në këto mende, nuk kam justifikime. Beni ka të drejtë kur thot që tjetë pesimiste, tjera. Unë, do shta, edhe ti të kam vërre, mund t'jemi optimistët e fundit, për spakur. Por, kam përshtypjen që, jo diçka për lëviz, por presioni është shumë i madh. Spartan Kjela tha një ide, do me thënë, se edhe një gjë është, drejtësia nuk mund të lëvizi me çështje muaj, sepse shkon dosja e pa plot dhe pasaj, është akoma më keq kur deli pa fajshëm, pasaj. Tha, Kraja ka përgatitur dosjet, Dumani do t'i takoj t'i shkrepi këto dosje. E me ndonë dhe ti këtë?
Së ndrejnë ti, ca gjera si a marrë shumë seriozisht avokatit, se a i s'ka fituar... D'akord. S'ka fituar... Më te për... Që është që më që net në bëjuar... Për logikën e dyra. Si kjo se a i vlen për gazetarë që eftojnë në studio, dhe a i pastaj fillon edhe jep mëndë këshu, po nuk e shikoj në i ka lezet dhe e gjërë me kërsheri avokat Azizaj, po pse e gjërë me kërsheri? Po unë e di se sa çështje ka fituar e se ka humbur Azizaj. Dhe në qëllë se ne bëjmë një rankim të, të avokatëve, pa diskutim që Azizaj... E më mirë si shumë. Jo, jo, du të themi këtë, tani, qëfar përvoje, me qëfar përvoje, thotin se a i sot ka enzorit pa fajsh me këtë 500 mishë, në zonjën 500 mi euro. E më mirë, ka përqyë i pëlqen si pami e duhet ja pali ma të gjithë. A, mirë pasaj, se pasaj ne eftojmë studio. Avokatit duhet ja pali, të seksi dobut është i dobut avokati, nuk kemi që bëjmë. Por e kisha më tepër si logikë. Okej, okay, e lëmë, se tha avokati. Po e them unë, bëri punën pregatitore, Dumani do ta shkrepi. Beson që do shkrepi që Dumani? Çdo prokuror e shkep për veten e vet, s'ka ndikim Dumanit te çështja. Te çështja Dumani ka te fryma, te garancia dhe te siguria. Ata prokuror aty kanë qenë. Unë i njoh madje çik ditë e parë punës, disa herë. Kur thonë një fjalë. Duan ata çikur janë, duan aty kanë qenë, ata kanë pasur çështje më të rëndësishme në prokurinë e Tiranës, prokurinë e përgjithshme, te prokuria e krimeve të rënda. Këta ka qenë. Çfarë mungon atyre? Un besoj që nuk mungon dhe rroga dhe mbrojtja. Nuk mungon dhe, sepse ka pasur element dhe prokuror që me rrogë të vogël kanë hetuar çështje të mëdha. Kan pasur nerv thotë. Jo, është një lloj fryme që vjen edhe nga titullari. Ai nuk ndikon direkt në dosje, por ai përçon atë që çfarë, ajo që quhet politikë penale. Është shumë e rëndësishme politika penale në institucionet të drejtësisë. Dhe unë jam i bindur që Altin Dumani, me natyrën e vetë, me stilin e vetë që e ka ai, që nuk ose para pyet shumë majtas djathas, ne jemi në prag të çështjeve të bujshme për të marrë zgjidhje. Unë kështu e parashikoj. Gjithë ato pritshmëritë që ran në 3 vite, prit vërtet se du ta themi këtë tani, pritshmëritë ishin shumë të mëdha. Ati jenë në SPA ka vajtur denoncime kështu dhe për gardhe, për 2 metrë gardhë, ka vajtur denoncime në SPA. Kjo një ndër arshuet që e lodhi SPA. E shvlesoj, e lodhi. Dhe sa tani, dhjetë që në SPA nuk mund të shkoj kushdo, që mund të bëj një padi dhe kaq. Dhe jam i bindu që në brenda 3 mujerë të parë, brenda shkurtit më them që do, menuhati e time do ketë goditit forta. Beni, Amerikanët faktikisht i kanë bërë sa dënime, u dënuan Diveroli, u dënuan, ndërmorën sa hapa, nuk është se nuk ndërmorën sa hapa. Po, mos harrojmë edhe një gjë, nuk është në një qështje shumë e rëndësishme për Amerikanët kjo. Qartë, absolutisht. Qështje për ne? Po pra, për ne është e madhe, po për 300 milion dolar në një luftë që kushtoj 1 miliard dolar, kjo është... Absolutisht. Ile, unë, me sa jam në DNI, ata fishek, se nga ata tre cop një nuk shkrepte, nuk ndërse ishin, kishin skaduar një pjesë e fishekve. Kjo është akoma më shqetësuese. Qetarisht abuzosh edhe në pjesën e kontrabandës, kjo është vërtet shqetësuese. Kjo është vërtet që thua në sensin që shteti amerikan nuk i bëjnë përshtypje këto, sepse të hasen me çështje shumë të edhe, korupcion. Edhe por... këtë, edhe vajtje në Luan Hoxhës, në mëzë nga bëjë kështë shefi shtabit, më tepër kam idenë që është çështje kështu burokracia i kanë dhënë vizën dhe e ka fituar se nuk e besoj që është ai që ka pasur një por kjo pjesë në farë mënyrë nxjerr atë qasjen ndaj vendeve të vogla. Si Shiko, Luan Hoxhës ata mund t'i kanë dhënë vizën edhe për shkak sepse ka qenë një njeri luajal me misionin me Kubrick që ka qenë aty dhe jo për çështjen e kërdezit. Megjithatë, po por ai mund të hidhte dritë për shumë gjëra. Dhe sidomos për këto, me gjithse u mundua me peshën e vetë, gjithë që nuk e bëri të mam. Dhe kjo predispozit e autoriteteve amerikane, për mua hedh pak, hi e dyshimin bi gjithë pjesën e kërtecit. Po gjithë që më shqetson teknikisht është gjithmon pjesa e hetimit tek ne. Gjithmon në shto njare, qofke njare më të thjeshtat kronikës, ose deri më tutje, ne kemi mangësira shumë të mëdha të fazës parë operacionale, kur ti gjendesh para faktit, para korpus delikti, domethënë. E para vjen nga papërgatitja, po e dyta kam përshtypjen se është korrupsioni shumë i madh.
Landi këtë mund të di shumë mirë se unë, po unë që dite se si kolegët tanë din gjëra që si di prokuroria në Thonjza. E din këtë. Jo, jo, e po mirë, kjo është një pjesë e korupcionit. Nuk është gjë vogël, janë shumë qesharat. Si ka emision dhe Fred Sako, burë të shumë. Jo, jo, mos e kraso Fred Sako në matë, sepse një pjesë e këtyre dhe kanë dezinformuar. Po të shikosh me kujdes, po të ngresh një loj logike që këtu mungon, ti ke shumë dezinformime që kanë bërë këta, dhe kjo është qetësuese. Kush? Po kanë bërë gjithë ta gazetarët e kronikës, ta që dalë. Jo kush, që të them tani? I kemi parasy, unë zë i them kolegët me... Nuk i marë seriosisht gazetarët e kronikës, po, sepse nuk... Me gjitha... Keni drejt, po. Jo të gjithë, se ka gazetarë e kronikës që janë për të nderuar dhe për të blesuar, për i të vërtetës. Por, ndosha edhe ne gazetarët në studio kemi gabimet tona tani sepse nuk bëjmë pyetjet e dura. Në qoftë se dikush thot një fakt, sipas kësaj, sipas asaj. Alam, si vërtetoj. Dhe kam bërë përshtyje mua, kam nxjerrë një film shumë të bukur në Netflix për një gazetar kalabrez i cili tregonte se si ekzistonte mafia në Kalabri. Dhe nuk e di, a keni parë, ngrihet gjithë shoqëria dhe i thon ti shpif. Nuk thua vërtet. Normale po. Jo, e di çfarë është, neve themi për shumë gjithkohë se oligarkët kanë Ore, cilë e këta oligark? Këta biznesmenën? Po pra, pas njëri se nxjerë tu. Pse? Sepse kam frikë se ai oligarku nesër dhe i thotë ti shpif, së ku e diti këta që unë mund ta kem bërë këta. Po gazetari është përqus i opinionit publik, është zëri përqus i opinionit. Sepse në qofë se nuk do kishte gazetari që flisnin, ne do kishim kur mafia. Në qofë se neve nuk do kishim gazetari që thonin e ekziston mafia dhe janë vrarë këta gazetarë, filani është kapoja i mafjes, kapoja i filan klani. Dhe këtë gazetari që themë në Kozenë, tha që u mbyll, nuk u gjetë vrasi. Këtë thosë që është filani, është kapo mafjes, sëpse janë bërë këto vrasje, kanë një emër, kanë... Dhe e shikoj që kjo nuk ndodhë në Shqipëri. Gazetarë këtu meren që gjithë me oligarku filan, se po në mbyllin oligarkët, këtu si kur si njofim se kush janë oligarkët. Këtu oligarkët dihet kush janë, Salilari, Çeti, Zamoja, ai Gega, Fusha, që një 10 copë janë të gjithë, po më kujtohen të ashtu për momentin, po flasin se oligarku filan, se, ose për shumë, u bë një vrasje, po nuk e dhe se mendohet që një filan klan, ti nuk ke në Shqipëri një gazetar që dhe thotë vrasje në ka bërë filan fisteku. Më kupton, si që ndodhë në botë që përndryshe, se ne mbetëm duke sharë drejtsin, po asë njëri prej neve nuk e bënd detyrën. Do thua shti neve emi të pambrojtur, drejtsia është e mbrojtur e se bënd detyrën. Dakord, në dakord, po në qovë se i ke hyrë një misioni, se ne bërtasim... Sigurisht, shumë e vërtetë. Atëhere mos kërkojmë mbrojtja në pasaj që si... Komisioni unë është vullnetar, nuk na detyron një rinë. Dakord, pra, dakord, a ka kalzime për shpifje, ndaj nesh. Unë nuk para kam dëgjuar, po edhe në qovë se ka, do me thënë, është gjëja me e kollaj që një gazetar ta hedhi poshtë. Nejse, e kisha lafin të me të drejtë, ajo që dhe ti e ke ngritur në artikull. Ke thënë që gazetarët këtu të neve spekulojnë. Do me thënë, janë bërë studiot, të keqen e studiot të Fred Çaku. Fred Çaku ja spekulon të vetëm me rezultatin e ndeshjes, mori një qapë baste gjindë, po nuk na mori, nuk bëri gjëma më të mëdhaj, a? Ok, Ben, të ndërpreja filin e mendimet. Jo, thjesht ke pjesa kësaj. Ma di undaj diçka dhe për oligark. Në Shqipëri nuk ka oligark, se në Shqipëri nuk ka as burs, e nuk ka oligarki me këtë zhvillim ekonomi që kemi ne. Shiko, si përmarja... mos bim gabimin, mos nga mos bëkra hasime, të shi oligarkët se më vjen keq, po. Ndër të parë që e kam fullu, nuk po themi pari, oligark kam qënë unë, po oligarkën e kam iden si koncept ekonomik, jo krahasi me oligarkët e Rusisë. Si koncept për ekonomik, për e thëmë dhe unë që në Shqipëri, për këtë strukturë ekonomie që kemi në këne, nuk ka oligarki. Ka. Po, mirë. Po pëse s'ka oligarki, më falë që po të bëj kundra përgjët e nënë. Sepse ti 10 vetat kanë kapur sektorin, 5 vetat kanë kapur sektorin në ndërtimit. Ky është monopol. Jo, monopoli është nga mono. Ky është monopol. Jo, më ben, po tash se kanë mbaruar ekonomikun. Oligarkia është kur një grup njerëzish kanë kapur ekonomin në disa sektorë të caktuar. Kur them monopol,
tie që emrat të veçantë i kanë këto kurse oligarki. Ben, e kam parasysh se unë nuk jam duke të lajthitur në jo, absolutisht. Nuk e di çka kupton ti, po çka kuptoi unë, monopol dhe oligarki është tjetër gjë, prandaj po them. Absolutisht, pra është gjë tjetër, por Shqipëria në këtë stad nuk kemi stad oligarki. E ke shumë gabim, e ke më të frikshëm se në Rusi. Po nuk sepse a do t'i hy këtë ekonomi më sektorin e lodrave, e ke të mbërthyer vetëm nga një dorë. Sektori elektroshtëpiakëve e ketë mbërthyer nga tre duar të cilët kanë arritur, kanë zier jashtë edhe Media Worldin, që është firma me e madhe e tregtimit të elektroshtëpiakëve në Gjermani dhe në Itali. Prandaj do të them që janë tipik oligarkë, bile janë agresivë. E di çfarë thua, po të them edhe një herë, këtu ketë bësh me një ekonomi informale, në qoftë se do ishte ekonomi mbi 70% informale, atëherë jam me ty. Ke pjesa monopolit dhe ke pjesa oligarkis. Pjesa e informalitetit është pjesa e cila e rëzon pjesën e mërtimeve në ekonomi, pjesën e drejtë. Dhe mungesa gjithashtu e një burse e ullë akoma më shumë sensi. Po afrohemi këtë tema jo. Oligarkës duan kur bursën. Nëse, po të lëmë tjetër, me që të kam tjetër po. Që, pa tjetër që e duan bursën. Sepse duan një lloj evidentimi. Dhe mungesa, prania informalitetit e shton prezencën e tyre. Duan, janë strukturë kriminale, tjetër, po jo, janë strukturë kriminale. Pa tjetër, po jo mbi 70%, si që shkene. E kupton. Të që hidhemi ke pjesa jonë, unë prapi përmbajem kësaj sensit që nuk jam optimist për spakun, për vetë pritshmërin që ne kemi mbi ta. Është një pritshmëri që këta njerëz që kanë punuar deri tani, me gjithë punët shumë të mira që kanë bërë, nuk kanë saqe të mira profesionale ose morale të bëjnë gjëra që të krijojnë modele. Në SPAK ne nuk kemi parë individ që të krijojnë modele, po su krijua modeli i mirë i një çështje të kopësitur deri në fund, e logjikuar juridikisht, e arsyetuar juridikisht, e zbërthyer juridikisht. Unë mendoj që ne do të vazhdojmë me këtë pjesën e ndikimit politik, e mos frikës politikanëve, më ka çuditur, duhet ta përsërisë të, politikanët në Shqipëri nuk kanë frikë nga SPAK-u. Po dhe SPAK-u përmendet sigur është një gjë, sigur po flasin klub, domethënë. Ndërkohë që më atë pritshmëri që duhet kishte SPAK-u, duhet ta dridhte politikën shqiptare. Do të besoj atë që thot Landi për zotin Dumani, që ka marrë një peshë, jam e ju për këtë që ai është atje për të krijuar frymën, po fryma krijohet edhe nëpërmjet shembullit, nëpërmjet kulturës, edhe nëpërmjet objektivave. I qoftë sa ai do jetë thjesht ke kjo pesha që të raportoj thjesht ke ambasadoresha dhe të jetë korrektësisht korrekt me atë pjesën e dukes, unë mendoj që 3 vjeç i zotit Kraja do përsëritet në një formë pak a shumë të njëjtë, me pak rezultate. Jo, ma okej, Land, kemi një skandal tjetër, është një punojnës e shtetit e cila ka qënë e atashuar gjithmonë me Bena Metajnë, ku shkon të Beni në Ministri, kjo shkon të nga mbrapa, drejtoresh, ose... Pastrusja i ka marrë 120.000 euro dhe 30.000 dolar, plus bizhut, flitet për shumë dhe në 500.000 euro, se i kanë zënë 700.000 euro, pas rrëzë dhe s'po i den njeri për zotë parave. Kjo është... është... Dhe në Shqipëri ndodhë kjo gjë. Në Shqipëri dhe me mafia në botë. Asë mafia nuk bënë zë kur i vjedhë në parat. Mafia ka disa metoda të rafinuara. Nësa jo, kjo këtu s'kishte rafinuara. Mafia ti në zirë nga hundët. Kjo ishte vjedhje këshu... Bruto fare, është pa, pa rafinuare, pa stil, pa asin që... është trash, është fabullë shumë e trash. Unë se kam, në fakt, se kam stilin të vjedhja kësaj, se... Jo, të po, jo. Një sekundë, gjithë historia, u mësua, sepse denoncoj viktima. Po. Do dhenë, këtu fillojnë, që ofse ne, nuk do kishim i denoncim të asaj, a do mësoj e gjithë kjo? Do dhe në ata mu, se ka rase që janë, i kanë zgjidhur dhe këshu privatisht, gjerët, ka rase plot, i kanë zgjidhur privatisht. Më ka vjedhur pastrusja, mua edhe këtu do bëshu apo do të qëmë polici, na legët i kanë thënë, edhe është mbyllur kjo, ka rase këshu. Por, gjithmonë janë raste minimale, për para, në mëzga bëjnë 2007-2008, një rast që pastrusja kështë marë
1500-2500 euro, diçka të tillë. Çka kishe bër? I kishe vënë flakën shtëpisë më. Po, u dojë dhe lajmëroi vetë, erdhën ata dhe zjarr fiksa, ha? Mirë po, ata janë mjeshtra e tusit, sidomos të zjarr fiksa, sepse ata gjejnë vatrën e zjarrit e të tjerë, me çfarë u shkaktua. E morën ata edhe këtu i thanë, morën futën brenda ata. Por ngjarja ishte aq, domthonë, aq pa vlerë, sepse ishin 1500-2500 euro. Ai zoti shtëpis që më ka ardhur redaksi atë, çante si ta bëjë shtëpis tani, si ta luaj shtëpinë mos më nxirr komplet shtëpia. Nuk është problemet se 1500 euro, do të nuk është ty fare problem. Do sa sot nuk është kjo fabula, nuk është e njëjta fabula. Ja. Ka për masa, ka disa foldera, kjo histori. Dhe folderi me shumë të reale është i denoncuesës që ajo ka bër juridikisht ka bër një autogol shumë të madh. Do të thonë ajo tani, gjithë ata bashkëpunëtorët e saj thotë ç'na bëret, ç'tu deshty që denoncova, është normal. Ti jepnim ne, vetëm pa më jo, kohë. Tani, kjo thotë që ka marr 500.000 euro dhe ajo thotë që nuk janë mia. A e kuptoni ku jemi ne sot? Do të thonë këtu gjithë Chelsea i kësaj këtu është. Nuk është e... Jo, si duket thësh brejesën mbrapa, jo, me siguri është brejesën mbrapa. Që ma jo ka rëmbyrë që shkjo, më ka vjedhë mua... Jo, është brejesën mbrapa, kur pra, ka parë konkurin të këtë të tëra. Në fillim, ajo më vjedhë mua, se ajo mori dhe kasafora, ajo, to qa vjedhja është më. Ka marë kasafortën, se unë e kësha i natë atë. Do të thonë si ata e troi luftë klasore. E pra, e që çuan fund. E që me që ishin të pasur, do të thonë kjo është pa konceptueshme. Po pjesa më e rëndësishme është pjesa e disponimit të një shume kaq të madhe. Tani, jo ne dy, ne tre, do të thonë kemi gazetarë, e dim pak a shumë njëri tjetrin sa kemi, sa s'kemi, se kemi ndarë redaksitë, miqësitë bashkë të tjera. Por nuk kanë. Do të thonë unë them edhe një tregtar që do vetë blej një mall, unë dyshoj që nëse mund të ketë një moment ai 500.000 euro. Jo, unë e di pse ku është, e di pse revoltohen njerëzit, jam dakord me ty. Unë njoh shumë biznesmen. Janë shumë të rrallë ata që thonë jo 120.000 euro, 150 që kishte kjo totale. Po të rrallë janë ata që kanë 50.000 euro në cash për të paguar në vend. Se në përgjithësi punojnë me letra banke, nuk e di si quhen, letra fiduciare, këto që punojnë, po sigurisht, i garanton banka duke nisur nga aktiviteti. Po jo, ajo edhe një moment, edhe sikur të bëjnë një blerje ata dhe bëjnë ato, kanë ata momente që u duan cash, duhet i rrasë aq të rralla tregtarësh, po themi, tregtarë që ai do blejë mall, i duhet cash. Mbledh tresh në bankat, duhet t'i në rasta aq të rralla, sa ti nuk e kap dot këtë rast. Tani, një zyrtar e shtetit, që para disa vitesh futet me një shtëpi 40-50 metra katror, dhe tani del me një pasuri të tillë, ka edhe 500.000 euro, e thotë nuk i ka. Ka edhe dy shtëpi të falura, dy shtëpi i kanë dalë deri. Dhe ato si s'na falin në një shtëpi në njëri më. Dhe e kupton tani do të thonë, ky është fenomen tani. Ky nuk është Kjo nuk është një rast. Kjo nuk është rast tani. Ky është një fenomen që për hir të vërtetës kuptohet që Rama e ka lejuar në kuptimin që nuk ka një kështu atë që është fshehur, se këto sulmet do të jenë më të sakta të kundërshtarëve politik të Ramës. Kjo është fakti që policia ka bërë publike. Policia varet nga qeveria, varet nga kryeministri, nuk varet nga Ben. Atëherë, në zhopën të botës, në momentin që shefës kabinetit i gjënden 500.000 euro, paktën që kam parë me manipulita. Janë gjithë pastruses në fark. Asaja koma vazhdon ke mbajt ke një sasi shumë e vogël dhe kjo është problemi i madhë. Por edhe 120.000 euro ta lëmë edhe? 120.000 euro. Fal, edhe 120.000 euro. Po, edhe 120.000 euro. Po them fal. Plus bijuterit, bijuterit. Po. Jo, më fal, ishin 120.000 euro dhe 30.000 dollarë. Pa bërë shfarë për 150.000. 150.000, po. Në këtë moment, çdo hedhësi e botës do shkonte ta arrestonte jo këtë shefin e saj, edhe shefin e saj, për mos ndotje provash, sepse kjo s'ka të drejtë firme. Çdo shef kabineti ka drejtë. Ka, i thot, shef, kjo është për firmë, kjo është për të kthyer mbrapsht, kjo është për të ndëjtur stand-by deri sa të plotësohet. Te neve nuk ndodh kjo. Në fakt, unë mendoj që lajmi duhet të ishte arrestim i spaku sot, ose i Ahmetit ose i kësaj, minimalisht i kësaj. Qartë, në fakt ka filluar një lëvizje vogël, ka filluar verifikimi dhe verifikimi akoma e fundos akoma më shumë, sepse deklarata e fundit që e pasurisë që zonja ka bërë në kusht është me një shumë që diskutohet me këtë shumë dhe frikshme. Ska lidhe farë. Dhe keni shumë drejt ta në pjesën e përgjegjësis. Është atë pjesë pesimiste që unë nuk e pres në spagu, sepse janë rastet të tjela që tjep dorë
të shikosh fleksibilitetin, dhe është gati çështje e qëruar në një farë mënyrë. Por jo vetëm që nuk ka ndodhur, po unë besoj dhe nuk do ndodhë dhe këto zërat diversifikues që kemi parë nga avokati që ju e përmendët, dhe merdi mirë për ndërhyrjen e Landit, që mundohesht të justifikonte, por edhe personazhet të tjerë që po mundohen të sfumojnë, realisht të regojnë një smundje të kësaj shoqërie, jo vetëm të informalitetit, po të mënyrës se si precedenti keq këtu nuk për më përshtypje. Dhe unë tanë të them drejtën, frika ime më e madhe është precedenti tjetër që do krijohet më saj, se kjo po harrohet, po vjen keq, po them kjo po harrohet, sot se është kthyer në gjë gati qesharake për njerëzit, ndërkohë nuk u dhimbset që janë para pa fund nga njerëzit, një njeri i cili merret një anonim, një deng pa mark. Ty të vjen keq për mend. Të vjen keq për arsimimin, të vjen keq për sakrificën, të vjen keq për devocionin e shumë njerëzve në administratë dhe për këtë pjesën që kemi përsëritur. Kjo bën kjo edhe ndot administratën, ëh? Absolutisht. Kjo ndot shumë administratën. Dhe ju e keni parë sot njerëzit më shumë merreshin me llogaritë bankare të njërit ose të tjetrit, se siç po them, ngjarjet po pjellin njëra tjetrën. Dhe prandaj u thash dhe atë pjesën e spagut, që spagu akoma nuk ka rinë të kuptoj kanonet morale që pret shoqëria. Për në fakt, unë sot prisin e që spagu mos merre fare me Mediun, se Mediu pa punë me Mediun, dhe Mediu aty është, kur priti 14 vjetë, prisa 14 vjetë, 3 ditë. Sot spagu, me thonë të drejtë, në qofë sa Dumani do t'ishtë, a i di Pietro e a shqiptar i famshëm, sot ai duhet të ishte të dyrë të shtëpisë së Benametit edhe të kësaj zonje. Po jo, çështja është në prokurori, nuk është te spaku, te prokuroria e Tiranës. Prokuroria. Prokuroria. Se ngatrojmë. Më fal, nuk e di. S'ka kalu si procedurë, po. Megjithatë, gjithar i lartë Benametit dhe është për spaku është për zyrtar të lartë. Unë besoj që deklarata e Zotit Rama dje i ka paraprirë pak a shumë situatë, se ka përgatitur të gjithë situatë. Që të jetohet kjo. Po pra po. Nuk ka mbrojtje. Jo, nuk ka mbrojtje, po... Jo, se kanë gjuar disa që jo e ka mbrojtë Rama, e ka... Rama, po do ne zdilte fare këtë qështë, tani, në zbëmi na i tani. Po, e di kush është Buta Allëku që unë shpesha mendoj. Buta Allëku është kur njerëz mendojnë që ka ministra që kanë peng shefin e qeverisë. Shefi qeverisë nuk është kur peng. E di pse, po ta them mund, po kërë rase italian, dhe po, në qofë se edhe si kur të kërë dokumente, do vdesësh në burgë, dy të burgosur, do të ngulli një thike dhe ti i ke përleshu morë vesh si vdikët si shkohet. Ta, unë të them një gjë historike që për të ta justifikuar këtë. Në aktet e mbretërisë ti nuk qenë firmat të mbretit Zog të cilat mund ta penalizojnë atë. Nuk vinte të firmë asnjëherë. Kuptohet për çështje të caktuar protokollare. Po. E jo për emrin e Verozhës. E kishte qeveria i vendi, po pra e kishte qeveria, po dhe me kushtetut kene në atë kohë partia kishte funksion. Por gjithçka kuptohet shkonte në piramidë deri te Xhilleshi. Ti po ndjer që sikur të ishte gjallë nuk e dënonim dot. Se dënoje dot. Se s'ke firmë. Sa shumë siç ndodhi. Po. O do bëj atë që bën rumunët. Po që i qoj, aty ku i qoj, pastaj. Por, tanë, doja të preknim dhe diçka. Më ka çuditur pjesa e këtyre njerëzve të thjesht që lejojnë vetes të bëjnë gjëra të tilla. Dhe sot një titull që më ka shkuar ndër mend, uroj që Landi, mos të ma grabisi, është, në thonjza, Shqipëria është një film absurd. Pse? Pronari i shoqi i të Panderës nuk dinte asgjë, jetonte në pasuri, i biri i një sanitare, jetonte në luks dhe shfaqte makinat, unë personalisht nuk ka makinë, e kupton dhe çuditë, pa bërë asnjë lloj pune, ndërkohë që i shoqit Panderës kishte edhe parti politike. Ky absurd është, më fal, ky është për film. Shqipëria është një film i gjallë. Janë cenet dhe defektet e shoqërisë dhe ajo që këtu vesi vlerësohet si virtut, kaq është, me thjesht. Mua më bën përshtypje diçka. Aroganca, neve përveç të fortëve, neve na merr në qafë dhe aroganca atyre që kanë pushtet.
ku dhe në rrugë. I ke parti si lëvizin disa femra me foristrada të mëdha që kanë tabel çfarë arrogante kanë në rrugë. Të frikshme. Dhe janë zero, janë drejtoresha. Unë mora për punë të një investigimi, një drejtoresh në Ministrinë e Transportit, në Mosgaboj, dhe ta pyesja për autostradën Fuman Fia. Dhe prezentova kush ishte. Arroganca saj, jo vetëm që ishte budallaqin, komunikim, do të thonë ishte pa fe etike. Po kishte një lloj arrogance, më thoshte shko drejtoj filan, zonjë, s'mund të drejtojmë filan se e ke ti në dorë, nuk e kanë në dorë filani. Dhe mua më bën përshtypje, po ta them, që në rrugë ti i shikon, njerëzit më arrogant janë punonjësit e nivelit të dytë ose të tretë të shtetit dhe të fortut e drogës. Këta lëvizin me makina të mëdha, po këta tjerët kanë dhe tabelat. Dhe... Gjithsesi, ne kemi edhe një korruptim shoqëror. Një mjeku ju zon 500.000 euro, u kap me përgjime që vinë të traun 3.000 euro, dhe 90% e shoqërisë tonë u bën me mjekun. Pse arrestohet ky mjek i aftë? Po edhe kolektoni kushtuam. Kjo tregon korruptimin e shoqërisë. Vesin virtyt. Vesin lësët virtyt. Kjo është këtë cenimi më dhe shoqërisë. Sepse unë kam frikë që kjo në sytë shumë njerëz është vajzë zonja. Në sytë shumë njerëz kjo është vajzë zonja. Kjo është bërë denoncimin? Kam iden këtu të... Kjo që, po, kjo që bëri denoncimin, po edhe kjo që vodhi. Kjo që vodhi, okej, është Robin Hoodi. E për shumë, u arrua ai personazhi tjetër i administratës tonë, që shoqëron të drogën në jug të vendit. E që jeton të edhe ajo në luks, ishte shumë cilike. Ajo vajza, po. Vajza. Ajo kishte falsifikuar dhe dokumentin si drejtoresh. Po. Se ishte punojnë së thjesht. A akshit kishte falsifikuar dokumentin, dhe kur kam lexuar historinë e saj, kur kam mësuar historinë e saj, do të thonë një njerëz që me lidhje ti nuk e merr një vesh që çfarë nevoje kishte kjo që të merre me kjo punë, vinte nga një familje benestante me nivel, dhe ti nuk e kupton çfarë nevoje kishte kjo që domun, po si duket është nevoja për të ndjenë, nevoja për aventur, pastaj kur e pa duke pirë dhe puro, ishte fundi dynjas, puroja unë mendoj që i shkon vetëm Churchillit dhe Che Guevarës, edhe Fidel Castro, sa asnjëriu tjetër. Nëse, kemi, nuk keqë thua më tepër, do më thunë, me ndihmimi ishte kjo sot prokuroria, ose spaku, me qënë dhe duhet ishte të derë Benameta dhe të kësa i zonjë. Po, e di që këve, më bëri për shtypje që edhe shtypje opozitan nuk e përmënde Benameta një që ka i qenë qëta, asnjëri se përmënde. Kjo të regon një loj korruptimi totalit të opozitës, edhe pasaj habitin ata që pëse nuk ju dali njerës në miting. Katër veta të përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Talibet. Talibet, të duke si ku pëllosin partia është këta. Finali e kësaj tani është 14 maj. Dhe në qovë se ne sot themi që zgjedhjet e 14 majit do jenë të tilla që për të parë në këto 32 vjetë, Shqipëria nuk ka opozitën e unifikuar. A e kuptoni çfarë problemi ka ky vend? Ne gjithë si gazetarë është gjë normale të merremi me problemet e qeverisë. Ky është normaliteti. Në çdo vend të botës media merret me qeverinë. Nuk mund merret media me gjë tjetër, me opozitën. Ky është rast unikal, rast i veçantë që ne kemi probleme opozitën dhe merremi me opozitën. Edhe thonë do fitojmë 14 maj. Se si do fitojnë këta me këto i shpëndodhin për dënë, vetëm këta, ishim një studio tani. Edhe një kolegu im, që unë e vlesoj shumë, thashun me logaritje, për dëja për qarë, përsa e ashtë në regu, dhe tjerë tjerë, si do fitojnë këta me Erjo Velin? Erjo Velin e ka sigur fitojnë. Si thua ti, tha që fitojnë Erjo Velin? Ke marrë lek nga Erjo Velin, dhe është direkt në ure. A jenë vete i thashun se, ti o du t'esh partizan, o du t'esh me pëdën, o me pësën, se s'ka të më rrugë tjetër. Ore, a jenë vete ti, ti ke marrë 4.000 vota, dhe me 4.000 vota do fitosh me Erjo Velin, po si do fitosh me 4.000 vota ti? Ma thuj mua. Hajde mu ne po bëhemi gjitha, një kundër Erjo. Ke marrë as votat e pëdës. Po ti s'ke marrë votat e pëdës, ti po preashton tani, sot është lajmi preashton 4. Si do shkosh ti unifikuar, ku? Me dy kandidat, dhe ti do fitosh me kandidatin e PS-s? U them që këto e ka më të letë PS-ja 14 majnë, se sa kur si shefare PD-ja.
Në qoftë se bëheshin zgjedhjet, PD do merrte pjesë në 2017, unë jam i bindur që rezultati dhe ti që organizuar, sigurisht, duhet ishte aty aty. Po, më siç ka qenë gjithmonë. Do të thonë, bashkitë që ne i dim që PD do të merrte përsëri Kanzën, Shkodrën, aty ku ishin diskutuar. Propojën i dim, do të thash. Në 2023, pra në 14 maj, është më e keqe situata. Me dy kandidat, ku shkon? Si? Kryetari i ri bashkisë i Glicara, thoshin do. Po dalë, dalë, re, ku? Po si e nxorë i Glicarën? Dalë, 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 më po vete po votoj unë i Glicarën. Po si do të votoj? Si? Për çfarë? Si? Me edhe atë kandidatin tjetër, ndaj ku të është i Glicara? Ndaj Sakos apo ndaj atë kandidatit Engeled Alibej? Dhe unë nuk e di, dhe në vënd kjo opozit të unifikoj, të pajtoj, të bashkoj, dhe të kryon dhe besim të pjesa gri tani. Jo të andasje. Ato unë kam vështirë se e harrin, po të pak të në të trëmbin e diramën. Jo, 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 jo. Me, po të si mu trëmbin e diramën me katët prea shtumar sot? Ma thuj mua këta. Si, si do, ne po themi pa qëm partizanë, jo, dhe, partizan. Dhe ti mje mua, nuk ka këtu vënd për të qënë, jemi Edi Ramën, jemi Sali Berishën, jemi Enkeled Alibe. Jo, më jo, mi afton një kalkulim i thjesht, për dëja shkon në dy kandidatë. Si do fitoj ajo kundrejt kandidatit Partisë Socialiste? Matematika nuk e nxjerr. Pse perceptimi është që vetëm në Elbasan, për dëja rezikon pësën? Pse? Sepse është një kandidat. Është një kandidat, Luciano Boçi. Se si arriti Boçi që ata të mos përmëndin asë emra, unë nuk e di është aftësi e ti dhe emri ti atë që ai përfaqëson, ai është një intelektual, është djalë i qytetit, është rritur aty intelektualisht, ka qenë pedagog, në mos gaboj rektor, zëvendës rektor universitetit e tjera e tjera, dhe ai arriti që asnjë kandidat tjetër nuk merr përsi për të dalë aty. Po shikoni se çfarë perceptimi e vini re që shkon në Elbasan e ka keq PS-ja, ja thon. Është e vështirë. Nuk e dim fiton apo jo, PD-ja, por perceptimi është i tillë. Tani me dy kandidat në Tiranë, me dy në Durrës, me dy këte, me dy ande, si do fitosh ose tri? Kështu që unë 14 maj, pak të deri në këto momente, është një autogol shumë i madh i opozitës. Nëse i merr Elbasanin, është goditje për PS-n, që sa e merr PD-ja. Por nuk është goditje tani, unë do ta uroja ta merrte. Sepse edhe ky pushteti, do thënë, i gjithë all inclusive, do thënë, nuk vlen, nuk kujt i vlen, askujt. Por, ja, e marim të mirë qene, e morën Elbasanin. Pa, i ka të drejtë të thotë, ne fituam, thoshe Partia Socialiste, dhe kur kështë marë 35 bashkit, pse, se thoshe, ne kemi bashkit e mëdha, për dhe ka bashkit e vogla. Se zidhët lokale e kanë këtë. Po, pa tjetë, pa tjetë, pa tjetë, jo. Numër bashkive, shumë, ti mund të kesh shumicën e bashkive, po s'ke numërin e votave. Po. Më mjafton Tirana, thot ai, Tiranë, Durrës. Kishte shpresë PD-ja, sepse nuk do ishte Sali Berisha në tavë, do ishte Sali Boçi, ky, më falë, Sali Boçi, Luciano Boçi, do ishin emrat e konkurrende, do më thënë, nuk mund t'i trëmje me non gratën. Sigurisht. Ishte një ndër favoret që mund t'i ishte. Kështu që sa do të fitoj Partia Demokratike në 14 maj, Partia Socialiste hartën e saj e ka të ngjyrosur që tani, nuk bashkitë më dha, mjafton Tiranë, sigur, ore, një parti, Tiranë të fitoj vetëm, thotë kanë fituar zgjedhjet lokale, më. Një milion më rronë. Nga informacionet që kam, mua më rezulton që këta po luftojnë të marrin dhe Shkodrën, në? Përse, ja. Po sigurisht, Luizja me Agron Qelen është i goditje shumë e madhe propozitën. Dhënë, sa do të afshej edhe Partia Liris, edhe Partia Demokratike, dhe e shikoj që nuk ka rriti, akoma nuk ka rritur edhe Partia Liris ta konsolidoj të pjesën e saj, Agron Qela është një rezervuar i madh, vota është në Shkodër, tani nuk mund të shpërfillet, sa do të përmendësh jo Mercato, jo Lvizje, jo të tjerë, është goditje shumë e madhe. Dhe për Partinë Socialiste kjo është një fitore, por përsëri është shumë e vështirë. Kam gjendë që do jetë një fitore si e Epiros, fitore e Shkodrës. Unë themi që Partia Socialiste do ketë vështirë në Shkodër. Në që sa do të fitonte, do ishte një fitore si e Epiros. Unë nuk do ta... Ti një shumë një Shkodrën? Jo, e di pse, sepse akuzat pësaj që do bënd të Partia Demokratike për manipulim të votës, për blerje të votuzve, për përdorim të klaneve kriminale, do kishin një bazë të fort, do kishin Shkodrën, sepse Shkodrën e majta se ka marrë kur. E ka marrë dhe një herë djathta e bashkua në 96. Por e majta nuk e ka marrë kur, dhe do zinin vënd këto akuza, unë të isha këshiltari Ramës, do të thosha pikrisht, mos e merë Shkodrën. Lere Shkodrën të ikë në punë të vetë.
ndimoje, bëje, është metropoli Veriut, që zduhet lënë mbas dore, është qendër kulture e vendit, mos e lënë në dorë siç e kanë masakruar deri tashti, domethënë në sensin e është Voltana edhe varja Voltanës ose është Ban Fahia varja, duhet të tregosh kujdes, po nuk duhet ta merrte. Nuk duhet ta merrte se ka vërtet një bumerang shumë i madh. Kjo për ta parë. Beno, katër veta të ikur, një përçarje më tej opozitës, ndërkohë Paloka thotë që Vula do t'i shkojë Alibajt. Jo, unë besoj ndryshe, në fakt, që Vula mund t'i shkojë Zotit Berisha, sepse me çfarë shikoj edhe drejtësia kene është pak konjunkturale dhe i është dhe mundësia më e madhe që ta që sëndisi Partinë Demokratike, ashtu si që ka bërë gjithkohon Partia Demokratike me drejtësinë. Përjashtimi 4 deputetëve sot e ka kaluar paradoksin ke Partia Demokratike. Në këto kushte, kur ti ketë pa mundur që të luftosh, të bësh dhe aktet tila, të regon që kriza ati është, tashi nuk quhet më krizë, po është budallëk. Dhe me sa duket, qof Zoti Berisha, qof Zoti Alibeaj, janë personazhe që ne duhet i shikojmë tani si grotesk. E para sepse e shkatruan Partinë Demokratike, i arritën qëllimet. Dhe dyta, po shkatruan dhe opozitën, a? Si? Po shkatruan dhe opozitën. Shkatruan dhe opozitën. Po partitë tjera nuk mund të krahasosh sepse ato janë kacavir gjithkohon ke Partia Socialiste. Dhe besoj që dhe Zoti Meta do marrë një goditje të madhe indirekt, e para që e kanë sfumuar në të gjitha aspektet. Po nga ana tjetër, edhe ai është pjesë e këtij grotesku shumë më të opozitës. Besoj që 14 maj do bëj diçka të mirë ke Partia Demokratike, se do i filtrojnë atë budallikun e tyre dhe njerëzit e kuptojnë që qoftë edhe me votat e bashkuara ata nuk arritën fitor. Prandaj mendoj edhe fitoria e Shkodrës do jetë që e madhe për Partinë Socialiste në qoftë se do arrit ta bëj, qoftë si fitore Pirës, për arsyen sepse Rama më zhdukur sikur e ka si sfidë Shkodrën, për të treguar se çfarë mund të bëj. Mbaj mend një deklaratë të tillë kur ishte një nga bashkiakët e Shkodrës që më vonë u bë dhe deputet, që i thoshte ke bërë Shkodrën, e ke bërë si Kabulin, dhe të kesh turp sepse ky është qyteti që i ka dhënë dritë Shqipërisë, ai ka luajtur gjithmonë me pjesën origjinës. Dhe më zhdukur sikur e ka dhe si sfidë personale që të bëj diçka për treguar edhe megjithëse ju nuk na doni na ashu, ne shikoni çfarë mund të bëjmë për ju. Shikoj mandatin e parë Rama bëri stadiumin, ka qenë stadiumi i parë që është bërë, që pastaj, më thon drejtën Voltana Ademi e bëri posaçërrë të rrotull. Po. Ka bërë unazën e parë. Domethënë e ka bërë një sfidë për shkollën. Absolutisht. Po pastaj ai e la mbas dorën në sensin kur e pa që ishte si ti hidhi në një black hole fondet. Tani ka bërë një gjë të mirë vërsa me gjithë këto. Indirekt Shkodranët e shikojnë përfitimin që kanë nga stadiumi, por direkt me çfarë po shikoj, po tërheq dhe klanin e Voltanës ke pjesa e vetë. Dhe gjitha këto qitje të Ramës, po e nxjerrin që nga pjesa elektorale është një lloj strategu, do më thonë, i të majtës. Që dhe Rama, ata njerëzit që ka quar ati në Shkodër, që e bën Shkodrën. Rama, e ke qef, se ke qef? Po. Pikpamja strategjike është 3-4 hapa për para Berishës edhe mes. Kisa hapa për para. Po, unë them në psikologjin, në argumentin që do t'ju japin opozitës në perëndim, fitoria e Shkodrës do ishte një pikë, fitoria e Shkodrës nga socialistët do ishte një pikë në favor të opozitës në planin në, duke e parë në vështirë më madhë. Pra ndajthem, jo, nuk po them që Rama s'ka bërë për Shkodrën. Rama, sidomos, 2 vjet e para u investua në Shkodrën, me stadiumin. Pa i stadium nuk mund të bëhen më ndeshje, sepse u rrethua, u bë posaçi. Unë e njoh atë zonë, domethënë ka qenë zona e Zdrales, e tregu, një në tjerë. Dhe pastaj u detyruan i zhvendosën në Elbasan ndeshën ndërkombëtare, pikërisht nga... unë dikur kam veshur edhe fanelën e vllaznisë dhe kam nostalgji për atë qytet në të gjitha aspektet, domethënë. Sidomos për vllaznin në atë epokë. E ka qenë në kohë, mos harojmë që është një qytet, sidomos rënja e unë kam përjetuar shumë keq rënjen e vllaznisë nga kategoria, sepse ka qenë një qytet që është ndeshur me skuadra dhe
do më thënë, vllaznia mbante kokën lartë për para Partizani, Dinamos, në gjitha sportet. Ju dini që vllaznia s'do asnjë lloj, më falni, Shkodra vet nuk akomodohet mirë me asnjë lloj pushteti, ka qeft që sëndisi pushteti. Dhe me që shikoj, Rama do të rëgoj një piesë të themi që ky qytet ka nevojë për një lloj dore, atë që do bëjnë të tjerët është punë tjetër. Por këto kooptime të themi, se kooptim është tamam, kjo që bëri me këtë deputetin e Partisë Lirisë, po dhe me individ të tjerë që po përfliten në Shkodër, realisht ja heqin opozitës atë pjesën e që janë manipuluar, janë blerë po, po kjo është zotësi, do më thënë, që ti ti marrësh njerëzit. Në qofë se do zgjidhët Benet Besi, dohet një shumatore e tre të fortëve që janë aty, po, dhe Benet Besi ka përqenë një kukull aty. Po, pa tjetër. Voltana Ademi ishte si ishte, ishte produkt politik. Benet Besi do jetë produkt pazaresh. Po mos u çudit që Voltana të jetë nënkryetare bashkisë së Shkodrës. Kjo s'ka rëndësi pastaj. Unë po them për Voltanën çishte, jo Voltanën që mund të jetë në të ardhmen. Prandaj po them që ka vërtet një bumerang. Fitore e Shkodrës gjithsesi, këto janë punë të Ramës, ne kemi punë tona, do ta diskutojmë prapë. Lan, falenderoj që ishe sot me mua. Kënaqësi që isha. Ben, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit dhe juve që na ndoqët. Natën e mirë.